Familjarët e të aksidentuarve në paqartësia duke pritur që dje për para spitalit të Sofjes. Asim Selami nga Kuliçani në aksidentin tragjik në Bugari ka humbur bijën dhe dhëndrin, që nga dje është në Bugari për të tërhequr kufomat, megjithatë ende nuk i kanë identifikuar. Ai shprehet i revoltuar sepse thotë se kanë mungesë informacionesh nga institucionet dhe se familjarët e të mbijetuarve po presin ankth. Ndërka që Ali Selmani nga Kuliçani i Shkupit në aksidentin tragjik humbi 3 të afër, ndërsa në spital po drejtohen 4 të tjerë mes tyre dhe bashkëshortja. Për të lënduarit u kanë thënë se janë mirë me shëndet, por sërish nuk i lejojnë të vizitojnë. Ndërkaq për viktimat, siç ka mësuar nga vëllai i bashkëshortes, sot u kanë marrë material të ADN-s për të identifikuar viktimat. Kemi ardhur se vepse çikën teme edhe dhëndri janë të... në incidentin janë të mbetat janë të... Do të ta e në spitala? Nuk... Jo, për den ka analiza, analiza do të me shkua gjimë në sësë ka medicina në kapela. Ndërkaq ministri i punëve të jashtme Bujar Osmani erdhi në spitalin publik ku po trajtohen 7 mbijetuarit. Ai tha se është aty për të bërë urë komunikimi ndërmjet familjarëve dhe institucioneve në Bullgari. Autopsia e trupave të viktimave në aksidentin autobusit pritet të përfundojë deri në fund të ditës, ndërsa identifikimi deri në fund të javës, pas së cilës shteti ynë do të organizojë bartjen e kufomave në Shkup, ka thënë Osmani. Ky është proces dhe arsia pse ka marrë këtu është që pikërisht lehtësoj këto aspektet, komunikimit me familjet, komunikimit me njerëzit, se nuk do ketë nevojë të secilit bëhen identifikimi me ADN besoj. Drejtori Institutit për Mjekësi Ligjore, Aleksandar Stankov, ta se ndodhet në Sofje dhe si janë marrë mostra nga familjarët e që deri nesër pritet të dalin rezultatet autopsis. Ministri i Jashtëm i Republikës së Maqedonisë së Veriut, i cili po qëndron në Sofje, ka realizuar një takim me prokurorin e shtetit bulgar me çras kanë biseduar lidhur me procesin e hetimit rreth ngjarjes tragjike. Me këtë rast, bashkë kanë konstatuar se spekulimet rreth shkaqeve të aksidentit vetëm se po dëmton procesin e hetimit. Pas përfundimit të hetimeve, do të organizohet transporti trupave të pajet. Janë shbiseduar edhe për hetimin, për spekulimet. Me çras konstatuan se spekulimet nuk ndihmojnë përkundrazi dëmtojnë procesin e hetimit, tha Osmani.